Zotë Bushati, ju ndodheni në Washington për të marrë pjesë në një takim të Komitetit Amerikan të Helsinkit për të diskutuar mbi marrjen e presidentes së radhës nga ana e Shqipërisë, por për këtë do të flasim pak më vonë, por le të flasim pak për ligjin anti-shpifje. Ka debatet shumëta këto ditë në Shqipëri, siç e pam edhe nga Kronika, ose BE-ja ka kritikuar disa herë këtë projekt ligj, por paralelisht kemi një intensifikim të sulmeve të kryeministrit Edi Rama kundër medjave, sidomos tani pas tërmetit. Por respektimi i lirisë së shtypit të medjave është një nga prioritetet e OSBE-s, të cilën Shqipëria do ta kryesojë vitin e ardhshëm. Pse gjithë kjo këmbgulje nga ana e shumicës, nga ana e qeverisë për ta miratuar ligjin antishpifje? Liria medjes është një prioritet për çdo shoqëri demokratike dhe në rastin fjalë Shqipëria nuk përbën përjashtim. Natyrisht që mund ketë çështje të cilat kanë nevojë për të trajtuar për sa i përket kuadrit ligjor dhe rregullator edhe në fushën e medias, por vendi ynë, majoranca jon ka një traditë bashkëpunimi të mirë me zyrën e OSBE-s që ka një ekspertizë specializuar për këtë çështje. Prandaj duhet shpreh besimin që do të gjendet gjua përbashkët në mënyrë që të reflektohen plotësisht të gjitha rekomandimet e zyrës OSBE-s në Vjenë dhe gjithashtu të merren në konsiderat përmes një procesi sa më përfshirës edhe shqetësimet që vijnë nga komuniteti i medias. Po duke se qeveria është vendosur për ta shtyrë përpara këtë projekt ligj me gjithë kritikat që janë bërë. Kam përshtypjen që ne jemi në fazën e një diskutimi në kuvend. Por nga ana tjetër, siç ka ndodhur edhe në të shkuarën, gjithnjë në finale ka bizotruar, le të themi, një sens më racional, duke marrë parasysh rekomandimit që vinë të drejtim nga ana OSBE-s, nga ana Bashkimit Evropian, por edhe faktin që siç ju me drejtë shtruat në pyetjen tuaj, nga 2020-a Shqipëria do të jetë kryesuese OSBE-s. Dhe në këtë organizat, liria medjes është një prej shtyllave kryesore të funksionimit. Zoti Bushati, sekretari i shtetit Mike Pompeo në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit foli për ndalimin e të korruptuarve për të hyrë në Shtetet Bashkuara. Nga Shqipëria janë tre ish-zyrtar me familjet e tyre të ndaluar për të hyrë, gjithsej 14 persona, por nuk ka padur një qëndrim nga ana e qeverisë së Shqipërisë për këtë çështje, si e shpjegoni? Natyrisht fakti që është nga vendet kryesore, janë 3 persona apo 14 në total së bashku me familjarët e tyre nga një listë prej rreth 100 persona që janë shpallur në gjithë botën. Dhe kur vjen puna që kjo listë është shpallur nga partneri kryesor strategjik i Shqipërisë, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, përbën një shqetësim dhe nuk është një lajm i mirë. Dhe në këtë kontekst është e rëndësishme që ne të punojmë në mënyrë më të strukturuar me agjencitë lizbatuese të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të identifikuar problematikat, rastet konkrete dhe për të marrë masat e duhura në këtë drejtim. Ajo që ne shohim praktikisht janë rastet që shpallen publikisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne jemi një subjekt politik dhe nuk mund t'i bëjmë, le të themi, thonjza një gjyq një antarit caktuar të familjes tonë politike, por nga ana tjetër duhet të ndërmarrim masa të karakterit politik në radhëpar, por edhe të karakterit ligjor dhe institucional, për të kufizuar sa më shumë të jetë mundur pjesëmarrje në jetën publike të personave të tillë. Jo, kisha fjalën për një reagim nga ana e qeverisë ose shumicë socialiste, ishte një... Kam përshtypjen që këto janë të gjitha rastet cilat në rrugën ligjore duhen trajtuar nga agjencitë lizbatuese. Në kuptimin politik të fjalës, natyrisht që ka nevojë për një qasje më horizontale në të gjithë spektrin politik dhe publik të jetës në Shqipëri, duke qenë se edhe rastet nuk prekin thjesht dhe vetëm Partinë Socialiste. Janë raste që prekin edhe persona që kanë mbajtur funksione publike që s'kan lidhje me Partinë Socialiste. Prandaj besoj se është nevojshme që gradualisht ne të adoptojmë një qasje krejt ndryshme ndaj këtyre fenomeneve. Të kthehemi te OSBE-ja, si thashë ju do të merrni pjesë sot në një takim të Komisionit Amerikan të Helsinkit. Ju në fakt drejtuat gjithë procesin që çoi
vitin e kaluar në marrjen e vendimit që Shqipëria të jetë kryesuese e radhës e OSBE-s. Megjithatë, që nga ajo kohë ka ndryshuar mjaft gjëra. Bob Hand i komisionit të Helsinkit për shembull ka shprehur një farë skepticizmi në një intervistë me Zërin e Amerikës ndaj aftësisë së Shqipërisë për të ushtruar këtë përgjegjësi. Pyetja ime është sa e përgatitur është Shqipëria për ta marrë këtë sfidë, është një sfidë mjaft e madhe. Ky është një zhvillim jashtëzakonisht pozitiv në Shqipëri. Besoj se është ndoshta fitoria më e madhe që ka Shqipëria në politikë të jashtme pas antarësimit në NATO. OSBE-ja, siç e dini, është një organizatë që grupon 57 shtete nga 3 kontinente të ndryshme. Shqipëria është vend antar i NATO-s, është vend kandidat për Bashkimin Evropian, por në këtë organizatë ka vende që qartësisht kanë një qasje ndryshme nga ajo e NATO-s apo e Bashkimit Evropian, dhe në këtë kontekst Shqipërisë do t'i duhet që të luajë një rol më të ekuilibruar për të sjellë të gjitha palët në tryezë, sepse është një organizatë që bazohet tek konsensusi. Shpresoj shumë që atë deficit të madh që ne kemi për shkak mungesës konsensusit në Shqipëri apo kulturës ende të pamaturuar politike të reflektohet gjatë drejtimit të OSBE-s nga Shqipërisë. Fakti që kryeministri ka vendosur të jetë edhe kryetari i radhës i OSBE-s nga ana e Shqipërisë për 2020-ën, mendoj që është një tregues i rëndësisë që Shqipëria po jep kryesisë OSBE-s, dhe shpresoj shumë që të gjithë faktorët kryesorë politik dhe institucional do të kyçemi në një proces gjithëpërfshirës për ta konsideruar drejtimin e OSBE-s një prioritet kombëtar që do t'ja rriste imazhin Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Një çështje ta marrësh se në Shqipëri ka një krizë institucionale, siç e quajnë shumica e vëzhguesve. Mendoni se situata, sidomos tani pas tërmetit, e bën më të nevojshme një marrëdhënie të re mes forcave politike, sepse ka një konflikt të hapur mes shumicës suaj dhe presidentit nga ana tjetër dhe opozitës jashtëparlamentare. Në fakt, cila është përgjegjësia juaj si shumicë? Ju e keni përmendur, e keni cekur paksa në të kaluarën këtë çështje. Ne jemi në drejtim punëve të vendit dhe në çdo lloj rrethane nuk mund të shmangemi përgjegjësive që duhet i ushtrojmë si forca që drejton vendin. Nuk ka diskutim që nevojitet një dialog i ripërtrirë në të gjitha nivelet, jo thjesht në kuptimin politik, por edhe në kuptimin institucional. 2019 në gjykimin tim ishte një vit i mbrapsht, sepse ishte një vit i eksperimenteve të mëdha që me djegjen e mandateve, me mënyrën se si shkuam drejt procesit të zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, me tërmetin shkatrimtar të para pak ditëve, dhe shpresoj dhe uroj dhe dëshiroj që 2020 të jetë jo thjesht viti reflektimit, por edhe viti bashkëpunimit, së pari për t'i dhënë jetë reformës në drejtësi, sepse ne shumë flasim për reformën në drejtësi, por qëllimi kryesor i reformës në drejtësi nuk ishte thjesht dhe vetëm pastrimi nga sistemi i drejtësisë të personave të korruptuar apo të papërshtatshëm, por mbi të gjitha krijimi i kushteve dhe i të bërit Shqipërisë një vend normal për ne që jetojmë në Shqipëri, por edhe për çdo investitor që dëshiron të investojë në Shqipëri. Dhe në rast se ne duam që të rrisim kredibilitetin e vendit tonë edhe në arenën ndërkombëtare, duam ta bëjmë një vend më të jetueshëm, duam të japim përgjigje sfidave me të cilat përballemi, qoftë në kuptimin demografik apo edhe ekonomik, ne natyrisht duhet që të ndërtojmë një proces dhe një kulturë të re politike, ku ne si mazhoranë natyrisht kemi përgjegjësinë kryesore për të ofruar dorën e bashkëpunimit. Është një sfidë e vështirë, zoti Bushalli, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.